Cyber Hygiene. Think Cyber. Ke një kompjuter? Ke akses në internet? Apliko Cyber Hygiene. Mjafton të keni akses në internet dhe të dhënat tuaja janë të kërcënuara. Shmang rrezikun. Zgjidh fjalkalim kompleks për llogaritë tua. Ruaj fjalkalimin tënd. Mos kliko mesazhe të dyshimta. Ruaj të dhënat e tua në më shumë se një pajisje. Mbroni pajisjet me antivirus. Apliko Cyber Hygiene. Think Cyber. Po sikur kjo të ishte e vërtet. Shmang fatalitetin. Apliko masat e sigurisë. Garanto sigurinë të dhënave shëndetësore. Investo në cyber. Eduko cyber. Think cyber. Cyberbullying. Think cyber. Kur poston online, ke postuar për të gjithë botën. Mos kërcëno, as mos i tallë të tjerët online. Kjo nuk të bën më të rëndësishëm se të tjerët. Injoro mesazhet kërcënuese ose tallëse. Bloko personin që ti dërgon. Tregojini një të rriturit tek i cili ke besim. Raportoj imazhin ose videon. Think Cyber. Emma dhe Megi, mikesha që nga fëmijëria. Ato shpesh këmbenin informacione dhe foto personale me njëra tjetrën. Pas një zënke, Megi krijon një llogari në Facebook me emër Emma. Mos dërgo foto personale. Ti asnjëherë nuk e di se si mund të përdoren ato nga të tjerët. Nëse ke dërguar një foto apo mesazh personal, kontakto me personin që ja keni dërguar, duke i kërkuar që ta fshi dhe të mos e dërgoj të tjerët. Nëse foto është postuar, kërko ndihmë. Nëse ndiheni të friksuar, tregoju më njëherë prindërve ose familjarëve më të rritur. Raportoj imazhin ose videon. Think Cyber.